Turqia pritet i dretoa zjedhev të parakoshme me pasit pisedimet për formimin e i koalicionit qeverisës mes partis në pushtet AKP dhe partis kryesore të opozitës CHP përfunduan pas sukses. Pas në takimi me kreun e opozitës, Kemal Kilic Daroglu, kryeministi Amed Davudoglu tha se pisedimet kanë rezultuar negative dhe vëndi për balet me zjedhe të parakoshme duket së shfaqër sërish dhe tyra për të bërthire kombit, tek se gjit të gjithë kanalet janë në shteruar, për të garantuar stabilitetin e vendit tonë. Faktikisht, kur gjykojët se si bisedimit me CHP-n për formimin e një qeverie kanë dështuar, zhjirit kanë ngellur e vetë me mundësi. Ako po e themeluar nga presidenti Erdogan, do të përpikjet të siguroj një marveshe për koalicion me opozitarit nacionalistë të mhp hëpës, por një i lartë i partistë tha se mundësit e një marveshe të tjilë janë te të vogla dhe se mbajt e azjedhev të parakoshme në nëntor është te e mundshme. Partia në Pushtet dështoj të suguron të mazhoranës në parlamentarë në zjedet e 7 qeshore duke e patur të pamundur të qeverise vetme për her të parë që pas ares në Pushtet në vitin 2002.